Bună, mi-a fost pe doar pe dreita de nimic, mai pot și geta. Dëgjimi i do të fillu për një dërejtë për kërëtore, për shka sekretore, përveç të përdojë gjuhë për jashtuse për personat dhe vëvëtimi në Republikën e Kosovës, një kësësht nga në mundë në adresu asë në dhe komision për drejta dhe një rilë, të pas parashtuës që këj komision për dhe që dikuna që përdojë gjuhë të vëvëtës, dhe asë njërë nuk e da po distancin, ka atar tjetë të grupit të komisioni për drejta dhe një rilë, dhe deklarata dhe kërëtore. Prandaj, në këtë pikë, nuk kemi çfarë të diskutojmë, nuk mundemi me bëhë kompromis të drejta dhe një. Dhe në dorëheqjen e kryetarës, ne e bojkotojmë komplet. Unë besoj që asë organizata tjera nuk besoj në punën në këti komisioni të bëhë parasysh që dikush nuk beson në paradisë të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës. Ka fa, jo, sarimin kërkem falja të rejtja pas ta e dy, një të gjatë këtë marë se të një njëzë dhe që. Asë me kërkuj falja të kërgjumë të kërgjumë të kërgjumë të kërgjumë të kërgjumë të kërgjumë të kërgjumë. Я не знаю, что ты дальше, да? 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 Ты дальше, да?